ATS Group prezantoi bordin këshilldhënës të përbër nga antarë të shquar, profesionistë të dëshmuar me përmasa botërore. Një pjesë antarëve të bordit, karierat e tyre prestigjioze i kanë ndërtuar si bartës të funksioneve të larta politike dhe ekonomike, ndërsa pjesa tjetër janë të dekoruar në armatat e shteteve të tyre të respektuara. Bordi këshilldhënës ka për detyrë të këshilloj korporatën ATS për hapat strategjik përmes profilizimit të rekomandimeve të larta profesionale dhe kredibile për menaxhment të sigurisë, por edhe synimin për promovimin e Maqedonisë së Veriut në skenën botërore të sigurisë. Bordi takimin e parë këshilldhënës e mbajti më 15 prill të vitit 2024 me prezencë të pesë antarëve, siç janë Gjenerali James Jones, kryetari i bordit, Mark Pritchard, nënkryetari i bordit, Gjenerali Michael Barbero, antari i bordit, Gjenerali Richard Barons, antari i bordit dhe John DeVito, antari i bordit. Pronari dhe drejtori ekzekutiv i grupacionit ATS, Zotri Demirovski, theksoi se formimi i bordit e akseleron suksesin, e rrit ndikimin, por edhe përgjegjësinë, njëkohësisht kontribuon për avancimin e pozitës strategjike dhe promovimin e Maqedonisë së Veriut, shteti ku prodhojnë produkte me cilësi të njohur në nivel ndërkombëtar, të dedikuara për tregun botëror. ATS Group është prodhuesi i vetëm me kapacitete të vet autentike në tre fabrika të dedikuara për mbrojtjen me mbi 500 të punësuar. Dhe në atë drejtim paralajmëron edhe hapjen e fabrikës së katërt për prodhimin e tekstilit teknik si pjesë përbërëse e të gjitha produkteve shoqëruese.